milion dolar që i hiqi dokanëve dhe tatimeve me një trëndlapsit për të kryuar gropën e kryetarit tuaj që a i ka në kokë. Ju po shkatroni administratën. Ku është pushurira? Së këtu sot. Me shpirtin e zinë Spiro Koleks, me gjysmën e ti se gjysmën e ka pushurin tjetër. Ndjek kuadrot, ndjek ekspertët e administratës nga ministria në ministri për zënë. Sigur të mos ishte një zyrtare. Dhe ju pastaj, demotivoni, demotivoni çdo gjë. Keni marrë një fushat të egër kundër bizneseve. Sulmesh, vulgare, dhe, zotri, edhe njerë u them, kryetari u i foli, unë i them kryetarit këto fjalë. Çdo flet, çdo qindar që të gjësh, keq administrim. Filluar nga Sali Berisha të punoj si me i thjesht, i e i ftuar dhe i lutur, ta qosh në prokurim me shpejtësi. Unë do të qenoj në ato që të kam thënë. Të ndërtu palatin s'ket një faturë. Po ndërton vilën, s'ke një faturë. Këto janë evidente. S'po them për të tjera të akuza. Merë Brionën me aeroplan privat për qep kostumet. S'ke një faturë. S'ke një faturë. Zhduken 600 ikona në një natë. S'ke një faturë. Pra, jojo një minutë, unë ja them këto. Dhe vilen e nërton në trojët e ati. Kushtaj, po, ja ku e keni. A i ka bre postin, ta diri ju. A i ka bre mandatin me trojët e milës ti. Po, që su përre tjarë, ta po së bëndë të juaj. S'kishe trojët i për një dhanë. Së fundi, zotëri ministra, keni vendosë qeveristit rrë një gjoksin me vendimet e mija. Bërë një morë vendimet tuaj, apo së bërë i këshu.